Komuniteti biznesit është i shqetësuar për rolin që jep shteti administratës tatimore për të ndërhyrë edhe në llogaritë bankare të ortakut apo aksionerit, në rast se shoqëria nuk shlyen detyrimet fiskale. 22 shoqata biznesi janë unifikuar në qëndrimin e tyre, ku nëpërmjet një letre dërguar ministrisë së financave, e kanë konsideruar si të papranueshme këtë praktikë, pa patur më parë një vendim gjykate. Të gjithë së bashku e konsiderojmë të papranueshëm cënimin e llogarive personale të administratorit, ortakut dhe aksionarit të kompanisë lidhur me detyrimin tatimor të firmës pa patur një vendim të formës së prerë të gjykatës, i cili ngarkon me përgjegjësi individuale për pagesën e detyrimeve tatimore. Referuar udhëzimit të miratuar, parashikohet se nëse ndaj subjektit janë ezaruar të gjitha masat shtrënguese për mbledhjen me forcë të detyrimeve, përfshirë edhe shitjen e pasurisë sekuestruar, por ende nuk është lyer pagesa, atëherë tatimet e transferojnë këtë borxh tek aksioneri, ortaku apo administratori. Fillimisht administrata nxjerr urdhër bllokimi të llogarive bankare. Pikërisht këtë paragraf biznesi kërkon ta ndryshojë. Administrata tatimore duhet të kërkojë në rrugë gjyqësore transferimin e detyrimit tatimor të personit juridik tek ortakët, aksionarët dhe tek administratorët e personit juridik. Ministria ndërmori këtë nisëm me qëllim reduktimin e detyrimeve të papaguara që biznesi ka ndaj administratës tatimore, por mbetet për të parë nëse ministria do të reflektojë pas kundërshtimit në unanimitet nga komuniteti i biznesit.